Në fakt djeni sëm programin dhe mbyllëm duke dhënë sugjerimin që duhet jeni të kujdesshëm të mos dilni shumë nga shtëpia, sidomos po moshat e treta, duke qenë se temperaturat janë goxha të larta. Sot do të jetë një ndër ditët më të nxehta, temperaturat mund të jenë tashmë diku te 40 gradë, 41 gradë në kryeqytet flas. Nuk e di se ç'po ndodh në qytetet e tjera, por edhe nesër do të jetë po ashtu. Çfarë po ndodh me të nxehtin afrikan? Duam që të marrim ca këshilla, ai ka qenë një personazh i komentuar gjatë përputhen. Betë her pasere referohet si mjek popullor, ose jo. Dhe ta diskutojmë vetë me Kristianin që i kemi në Shqipëri. Me që nuk kemi opinionistin, të besoj që i kemi lirin që temi që jemi shprehesh dhe ti është vetë vetja. Mund shprehemi lirëshëm që jemi të tjilë. Jeti një mjek popullor, Kristian? Mund të të quajmë zyrtarisht? Apo njohës i... Miksis. Përderi sa një mjek, mjek ullëzime për shërimin edhe ullëzimet janë rezultative, mund të themi që jam i tjilë. Mirë, ne sot e nisi me një temë që është pak e lehtë krahasuar me ato më specifike. Mbase termi mjek alternativ do ishte mbase më i mirë, a? Pa tjetër, për ty. Mjek alternativ, është okej. Je mësuar me këto temperaturat larta? Po. Je mësuar? Po. Çfarë këshillash mund të shohim për shembull? Okej, atëherë, ajo që do të thoja është që kam një mos pëlqim, jo vetëm sepse kam unë, por është një mos pëlqim i logjikshëm që neve ta trajtojmë diellin si një kontingent dëmtues. Pra, ne nuk mund të themi që të mbrohemi nga dielli. Nëse neve përdorim këtë koncept ose këtë term të mbrohemi, atëherë do të mbrohemi nga ajri, se dhe ajri është i ndotur, mungesa oksigjenit të vret, është një ndër elementet kryesore të natyrës, mund të themi të mbrohemi nga uji, uji është i kontaminuar, por kjo nuk do të thotë që uji është i keq, atëherë mund të themi të mbrohemi edhe nga toka, sepse toka na dekompozon trupin pasi vdesim. Pra, të themi të mbrohemi nga dielli është një term shumë i gabuar, sepse dielli dhe natyra nuk veprojnë asnjëherë kundra nesh. Por pronesh. Në fakt, ne mbrojmi nga rrezet ultraviolet, ato që janë të dëmshme. Rrezet ultraviolet nuk janë të dëmshme, por është i dëmshëm dielli në momentin që neve fusim toksina në trup. Një trup i detoksifikuar, i pastër, dhe që konsumon ushqime që dalin nga toka e pastër, asnjëherë nuk do ketë probleme nga dielli. Edhe kjo vërtetohet shumë mirë me njerëzit që jetojnë nëpër ishuj, me njerëzit që kanë një ekspozim në zonat e Afrikës, që ekspozohen vazhdimisht në diell dhe nuk kanë asnjë djegje. Pra, një problem shumë i madh i shoqërisë nuk kanë sepse trupi mund të jetë mësuar me temperatura dhe gradualisht është fituar një lloj gati imuniteti, po jo imuniteti, po le të themi një nxjerrje e lëkurës që her pas here të ndihmon në ato zonë. Ekziston, po, sigurisht. Shiko, përshtatja është e vërtetë. Pra ne mund të përshtatemi në natyrë, ama ka edhe një problem shumë të madh në shoqëri, si për shembull përdorimi i syzeve. Kur ne përdorimi i syzeve është i dëmshëm, edhe ky është një manipulim social shumë i madh që vjen nga industria e syzeve. Se në momentin që ne përdorim syze, trupi nuk prodhon melaninën, që është shumë e rëndësishme për mbrojtjen e lëkurës. Pra këto djegjet edhe dehidratime që i ndodhin lëkurës, i ndodhin sepse në momentin që neve vendosim syze, i përqojmë trupit sinjale të gabuara që është natë. Edhe trupi nuk prodhon melaninën. Edhe këtë mund ta vërtetoj secili njerëz, se gjithatë që na dëgjojnë në këtë momente, mos të përdorin syze, edhe do shikojnë që djegja minimizohet në nivele shumë ekstreme. Tani, që kjo të testohet është pak riskoze për këdo që ta bëjë. Kështu që duhet të ketë studime që të jetë... Po pra, është shkencërisht të provuar kërgjë? është provuar shkencërisht? Për shumë, unë personalisht nuk e duroj do dritën e djeldit edhe pas syze jam gjithkohës duke... Kjo sepse... Mund të kalosh deri në verbin. Kjo sepse probabilisht ke deficiencë të vitaminës D në trup edhe kriot një kriz biologike në trup, fiziologike. Por që në momentin që ti ekspozohesh në diell dhe shikon diellin drejt për drejt, veçanërisht në orën e parë të lindjes dhe në orën e parë para perëndimit, do shikosh që jeta jote do të ndryshojë, si në nivel psiqik, edhe si në nivel fiziologjik. Mëngjesë dark dihet që s'është i dëmshëm dielli, po në 12 të drekës është edhe shkencore kjo që them, për sa i përket minimizimit të djegjes edhe mos djegjes fare në momentin që ne ushqehemi mirë. Pastaj edhe për dehidratimin, meqë mund të them diçka. Po, patjetër. Okej. Për dehidratimin, zakonisht shumë njerëz mendojnë edhe ka nutricionista, që termi nutricionist në fakt më duket shumë i çuditshëm, se do të kemi nutricionista, sepse i bie që neve të ham të kemi ngrënë përpara se termi nutricionist të themelojë në shoqëri të kemi ngrënë gabim gjithë to shekuj dhe mijë vjeçare. Është një shkencë më vete, nutricionizmi. E kuptoj. Tashmë studiohet, njerëzit përfundojnë shkolla, mastera, doktoratura për këtë gjë. Bukur, bravo ju qoftë, ama ka një problem me nutricionizmin. Edhe kjo vërtetohet shumë lehtë, ka shumë njerëz që sugjerojnë pirjen e ujit, thot pi 2 litra në ditë. Po.
Po uj nuk pa vetëm se pijet, uj konsumohet edhe me supra, konsumohet edhe me fruta. Pa tjetër. Shumica e trupit është lang, por nuk është uj si që pretendohet, sepse uj i trupit ka elektrolite. Në momentin që neve konsumojmë shumë uj, neve po dehidratojmë trupin edhe po kryojmë një stres qelizor, i cili mund të qoj në fenomene fatale si atak kardiak, mund të qoj në fenomene si këputje trupit, sepse ne nxjerrim elektrolitet me urinë, se trupi gjithmonë me mençurinë e tij biologjike mundohet të ekuilibrojë. Pra ti thua që nuk është këshill e mirë të pim deri në 2 litra ujë në ditë. Absolutisht. Nëse trupi im kërkon 4 litra ujë në ditë. Trupi jot është më inteligjent se sa sugjerimi i një nutricionistit. Kur ne vendim që kërkojmë qumshtin e nënës. Pra shkojmë në mënyrë komplet instinktive, shkojmë tek origjina. Neve kemi nevojë për një nutricionist të na thotë si the xhirin këtu? Jo, po jo. Instiktet sigurisht janë të lindura, po disa prej tyre edhe kanë ndryshuar me kalimin e kohës. Sepse korruptohemi nga ushqime të cilat janë kancerogjene dhe antijet. Pra ndaj ka lindur e nevojshme që të krijohet një pozicion si nutricionisti, që të bëjë një lloj balance ushqimore. Nutricionisti në fund të ditës nuk është se të bën ndonjë gjë të keqe, thjesht të ndihmon të jep disa këshilla të mira. Po ja, kjo këshill është e gabuar dhe kjo është mund të çojë në Mirë, tani ti e konsideron, mund të të theme ti, apo jo, okay, me që, e konsideron të gabuar, dhe me që jemi këtu, unë po të bëj një ftesë live, do jetë përpalleshe me një nutricionist apo nutricioniste? Për çështjen e dehidratimit dhe për shumë gjëra të tjera, sigurisht që... Çfarë ha, si Kristian, për shumë gjatë ditës? Çfarë ha? Okay. Jo, ta kuptojmë, sa si ujë pi? Okay, trupi e kërkon ujin vetë në momentin që ka nevoj për ujë. Ka etje, pra. Ka etje, është etje. Është mençuria fiziologike. Ti mendojnë që gjdo regullimi trupit, gjdo vjen lindë natyrshëm nga brënda. Është instiktiva. Bravo. Edhe këto instikte zhvillohen sa më shumë që neve të fusim produkte nga tokat jo të kontaminuara. Pra, instikti dhe inteligenca fiziologike rritet. Pra, ti po thua që... Baza ushqimore, sidomos në këto temperatura, duhet ishin zarzavatet, frutat, perimet, çdo gjë që vjen nga prodhohet nga toka. Po ka edhe një problem me ujin edhe diçka, sepse neve themi të pim 8 litra ujë, ose 2 litra ujë, ose të pim 8 gota ujë, okay, që është këshill idiote, këtë e theksoj prap. Po pastaj neve nuk kujdesemi për burimin e ujit, sepse uji që ne po e marrim nga komponent plastik, në shishe plastike. Edhe kjo është e vërtetuar shkencërisht. Në një moment tjetër mund të vidhe me studime shkencore për këtë, sepse shkenca është edhe kjo që po bëjon, momente, mund të vidhe që komponentet kancerogjen të plastikës janë në ekstrem të rëzikshëm. Mirë, kjo që ndronë, këtë besoj nuk e diskuton njëri që... Edhe klori në uj janë ekstrem të dëmshme. Dhe më thënë të shkojmë të pim të burimi në mal, dhe më thënë, se... Ske në kupim tjetër. Nëse mund të vendosësh në shishe, besoj që e sugjeron, në shishe qelqi. Po, pa tjetër. Shishe qelqi, shishe balte. Jo, po, përmëndi dhe klorin. Këpërësysh? Po, pa tjetër. Ose elementet që i hitet zakonisht. Ndoshta kryejmë një bache. Të gjitha ta që dëgjojnë të momente, mund të bëjnë kërkimin shumë të thjesht informacionin. Jo, kjo është vërtetuar. Tani, ne kalem të kjo pjesa tjetër. Një detaj tjetër. Ti vetë përdor syze? Unë nuk përdor syze, por nëse unë përdor syze ndonjëherë, mund ta për një trend të momentit, për 5 minuta, mund të kuazoj syzet e shokëve për një foto. Por jo që ti qëndron pas syze gjithkohon. Po, nuk i përdor syzet. Edhe mundohem ta përmirësoj. Se mos na dërgon ndonjë ndjekës në një foto të ndën me syze. Po, na e dërgoni tani, na e dërgoni sa më shpejt. I kam unë fotot me syze dhe mund të rregoj se kam unë. Jo, në lëvizje, alla paparacë. Jo, nuk. Okej. Çfarë duhet të shmangim? Gjithmonë në këto temperatura kaq larta që na dëmtojnë. Flas për ushqimet, a? Ushqime dhe pije, nuk ka rëndësi. Ushqime të konservuara, ushqime që kanë, ushqime të cilat, çdo ushqim që nuk ja dim emrin, duhet të shmanget në mënyrë kategorike. Nuk është një që të përdorin shampo, duke qënë që është edhe periudhë nxehtësie, njerëzit kanë një varësi shumë të madhe ndaj produkteve aromatizues ose parfumeve të ndryshme. Këto janë kancerogjen, nuk është një që të përdorin. Kanë vjesi më të madhe lëkura në këtë periudhë. Edhe janë bërë dhe studime përsa i përket shampove të ndryshme, të cilat neve lajmë trupin për ditë, sepse lëkura është organi më i madh i trupit, edhe në momentin që neve marrim të shampot, komponentet kancerogjen dhe komponentet dëmtues biologjik dalin në urinë.
Aq më tepër sot shikojmë njerëz që kanë barkun e fryrë, kemi meshkuj të cilët kanë gjoksin ginekomastia që kanë gjoksin si femër në fazë të pubertetit, edhe kjo është thuar shumë, janë produktet që janë në shampo, të cilët rrisin estrogjenin dhe shkaktojnë çrregullime hormonale në trupin ton. Okay, me çfarë lahemi? Me sapun 5 lekësh si kanë gjëra ato? Po, mund të lahemi 15 lekësh. Mund të lahemi me ujë të ngrohtë, edhe në momentin që ne pas një lloj solucioni. Po, sepse edhe era minimi. Unë personalisht ndonjëherë lahem dhe me qumësht gomarica. Po interesante, se kisha dëgjuar ndonjëherë. Se kisha dëgjuar? Jo. Thonë që zgabojmë Kleopatra. Ka qen po. Lahemi qumësht të tillë. Çfarë ka qumësht? Bishaka. Okay. Ka qen po, ka qen dikur një lloj eliksiri. Mendohet që ka qen një lloj forme se si laheshin figurat, ato figurat Vetëm një gjë dua të kundërshtoj. Unë të kundërshtoj në mënyrë logjike, kuptoni. Faleminderit, më kryzoj. Jo, nuk kam informacione në atë fushën që ke ti, por logjikisht ti the të ndikimi instiktet e trupit. Instiktet e trupit mund të na çojnë ndonjëherë në drejtime të gabuara. Dikush për shkak ka neps për çokoladë, për shumë brumra, po ndërkohë ne e dim shumë mirë që ato dëmtojnë. Nëse ti ha shumë ëmbëlsira, nuk është as pak e mirë. Tani nuk besoj që ka nevojë për shkencë për ta konfirmuar këtë gjë. Faleminderit për kundërshtimin. Është kundërshtim shumë logjik. E pra. Por thjesht humbem një pikë në atë që thash, neve duhet të detoksifikojmë trupin ton. Sepse edhe vetë sheqeri i bardhë, sukaroza është një toksin në vetvete. Pra është një drog. Pra jo gjithmonë të ndjekim instiktet. Instiktet tona mund t'i ndjekim në momentin që ne nuk i korruptojmë ato. Pra krijojmë zakone të reja të shëndetshme, pastaj zhvillojmë dhe instiktet natyrale. Okay. Intuita jonë natyrale. Në këto minutat e fundit, ndalemi pak tek lëkura, për shembull, para se të shkojmë tek këshillat, nëse ke këshillat veçanta për pjesën e lëkurës, na e the një për sa i përket syzeve, shumë interesante me thënë të drejtën, do përpiqem ta vërtetoj vetë domethënë. Nuk janë të zezat pak të pakëshillueshme në nxehtësi të madhe, thonë që thithin shumë diellin, më mbajnë shumë nxehtësinë, në krahasim me ngjyra të tjera më të freskëta që konsiderohen si përveshjet më të. Tonë, tashmë kjo është vërtetuar, po, shkencërisht. Çfarë mendimi ke për këtë domethënë? Apo janë me janë mbrojtëse ndaj rrezeve ultravioletë, se ka rroba të cilat janë mbrojtëse. Do të informohem më tepër në lidhje me këtë. Okej. Okay. I kam informacionet anekdot, por nuk më pëlqen të flas për gjëra që s'kam siguri. Për këtë pjesë nuk e kam akoma sigurinë. Nuk, okay, shumë mirë. Më në fund një njerëz që thotë kur të kemi informacionin e duhur. Po për sa i përket mbrojtjes, ti mendon që nuk duhet përdorur fare po. Krem mbrojtës në lëkurë? Jo. Fare, nuk e kemi të nevojshëm, po njerëzit që janë shumë të bardhë, që e kanë lëkurën goxha të bardhë dhe pigmentin shumë të ulët. Të ekspozohen në diell gradualisht, edhe vjen një moment edhe përshtaten. Pra, le të themi të jenë të kujdesshëm vetëm për oraret, në mëngjes, po, pasdite, mirë, të shmangin 2 orët më të mira të ekspozimit në diell, që dhe orët e tjera nuk janë fatale, që të jemi të sinqertë, por që nuk rekomandohet një ekspozim po aq intensiv sa që kemi 2 orët e para të lindjes dhe 2 orët e para të perëndimit. Po për ata të cilët kanë nishane? Nishanet. Zakonisht nishanet vijnë nga problemet e diabetit tipit 2, edhe kjo është e vërtetuar po ashtu shkencërisht, që shumica njerëzve që kanë nishane, kanë probleme me insulinën. Kështu që shkojnë bashkë, pra nëse një person reverson problemin me insulinën, edhe nishanet që janë mishtorë mund të reversohen po ashtu. Pra të në kuptimin që të fillojnë të eliminohen, të zhduken, po thuar. Se reverse, në kuptimin kthehen mbrapsht. Po reverson kthehen mbrapsht, zero. E kuptoj. Gjithsesi mbase shumë mjek dermatolog që po na ndiqin këto momente, mundet edhe të kundërshtojnë, ë? Domethënë një nga këshilla e tyre më e vlefshme është mbrojtja me krem mbrojtës dhe një kontroll i mirë i nishaneve para periudhës së plazhit dhe në fund të periudhës së plazhit. Çdo lloj kremit që ata të cilët mund të rekomandojmë, do shikojmë të gjithë komponentet që ka brenda një krem, edhe do bëjmë një verifikim shkencor. Që edhe neve do shikojmë që 60%, 70%, 80% e komponentëve janë kancerogen. Janë kancerogen? Po, janë të dëmshëm. Në të gjithë kremrat mbrojtës? Dhe një gjithë që janë... Ka dhe kremra bimor? Jo, gjithë që janë në botë, unë nuk i kam parë. E pra, ka dhe, jo, po, duhet them ka dhe kremra bimor, me bazë bimore. Po, njërës që kanë marë sugjerimin nga dermatolog, edhe kanë marë sugjerimin të disa kremave që janë të dëmshëm për trupin. Po te lëngu i detoksit, beson? Zakonisht u i kombinuar me limon, me kastravec, me... Ndo një frut, ndoshta. Po, besoj të detoksi nuk është e besimit, është çështje shkencore, faktike, sigurisht që ka produkte që mund të ndihmojnë detoksin, pra mund të kemi limonin, cili është shumë i mirë për detoks, është kiwi po ashtu, që ka përqindje shumë të lartë të vitaminës C, kemi
kemi produkte të tjera që... Pra, ti nuk beson kryesisht të kombinimet kimike? Nuk besoj të produktet sintetike, por sigurisht edhe të shkenca konvencionale, unë bazohem shumë. Shkenca konvencionale sigurisht që është shumë produktive, në shumë fusha, ama thjesht duhet një racionalizim i informacioneve, sepse shpeshherë edhe shkenca, se çfarë është shkenca, është thjesht bien dakord disa autoritete që janë të përcaktuar nga disa kontingjent institucional, vërtetimi i hipotezave. Po, vërtetimi i hipotezave dhe vërtetimi i një. Kemi raporte shkencore që thonë për diçka që është mirë dhe raporte shkencore po ashtu që thonë për diçka që është e keqe. Tani këtu duhet deduktimi i shëndetshëm, sepse kemi një botë shumë duale në internet ose në libra. Kështu që shkencë mund bëni edhe ju, mund bëj edhe unë, mund bëjmë gjithë shkencë. Natyrisht. Patjetër, po disa përfundojnë ndoshta shkollën. Shkolla nuk është kriter. Patjetër që nuk është kriter. Thjesht çështja është që ka njerëz të cilët kanë investuar në pjesën akademike dhe mund të shohin. Bravo, qoftë. Ka njerëz që kanë investuar edhe në pjesë jo akademike dhe kanë arritur rezultate shumë herë më të larta se ata që kanë arritur në rrugë akademike. E drejtë. Megjithatë është shumë e rëndësishme që të gjitha këto që çfarë ne diskutuam sot mbeten në formën e alternativave. Dikush mundet që të kërkojë diçka më shumë, dikush mund të flasë me Kristianin edhe të ketë mundësi të bindet për ato çfarë ne diskutuam. Ose mund shkoj tek mjeku edhe. Edhe diçka që them, unë personalisht nuk pretendoj që njerëzit të më binden, unë thjesht jap informacione dhe sugjerime të bazuara në eksperiencën time personale. Rekomandoj për çdo njeri i cili më dëgjon të momentet të hulumtoj së bashku me mjekun e familjes apo me mjekun që ata e konsiderojnë specialist. Kështu që nuk pretendoj që kam diplomë, nuk pretendoj që kam licencë, ama sigurisht pretendimet e mia janë të sakta në nivel shkencor, këtë kam si pretendim. Ka qëlluar të kesh gabuar në ndonjë këshill që ke dhënë? Tek ndonjë person? Zakonisht. Pra, i ke thënë që do të ketë këtë lloj rezultati dhe në fakt rezultati ka qenë ndryshe. Ose nuk ka patur rezultat fare. Më pa rezultat fare nuk ndoll, sepse un kam edhe fatin e mirë që kam edhe mentorim nga personat e caktuar që kanë një eksperiencë më të madhe. Po, një person që është i huaj, dhe jam mentoruar nga ai në fushën e mjekësisë dhe nutricionit edhe kam marrë shumë dije. Edhe mbase në një moment tjetër mund të nuk të pëlqen termi, por nuk i shpëton dot as ti nutricionit. Mund të vim edhe së bashku me po pse jo? Me mikun tim. Ku ka qenë era e fundit që ke shkuar tek një mjek? Jo alternativë, ose në spital, ose në, nuk e di, në një klinik. Ke shkuar për të kërkuar ndihmë? Ka shumë vite, mund të them që në momentin që kisha problemet e mia akute, që ishin shumë serioze, kam shkuar në... Tani nuk shkon. Nëse ke një problem shëndetësor, nuk shkon. Nuk kam shkuar, por që nëse unë kam do një problem shëndetësor i cili është akut, nuk e refuzoj të shkoj. Unë nuk po hedh poshtë mjekësinë konvencionale. Mjekësia konvencionale për një gjakderdhje akute bën punë fantastike. Të asiston me aparatura, të asistojnë me ndihmën e shpejtë, shumë okay. Për një problem të lindjes, janë shumë të mirë po ashtu. Pra kombinimi mjekësisë konvencionale me mjekësinë alternative është një çelës. E kuptoj. Mirë, ne të falenderojmë që të kishim Shqipëria Live ditën e sotme. Shumë faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi që të jemi. Dhe do vish prapë nëse do të realizojmë përballjen, ë? Se duhet vërtet të realizojmë një përballje mbase me dermatolog ose nutricionist, se këto që thua natyrisht kanë kundërshtar të fortë, kështu që pse jo? Patjetër, mirë presim. E ke thënë live. unë nuk ashi trajtoj si sfida, ku shënon më shumë pik në një debat. Qëllimi i debatit është që të rritemi kolektivisht. Patjetër. Kështu që sigurisht unë mirë pres dialog ta quajmë, sepse unë e quaj më tepër dialog sesa një debat, se më merr konotacione egoiste, por që në mrekulli. Do kemi mundësi që të ndalim edhe herë tjera. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit. Ndërkohë pas pak miq do të shkojmë në Kinë, duket se Kina po fillon që ketë edhe një lloj izolimi. Nuk e di, ke miq që janë atje? Në Kinë? Në Kinë? Po, duket se ka dalë tashmë situata e COVID-19-s, por rasti indian, ka patur një, që mendohet që tjetë më i rrezikshëm. Një zonë e saj që është izoluar për shkak të virusit indian. Më e kuptoj, nuk kam shumë dije për pjesën e COVID-it. Nuk beson tek pjesa jo, e COVID-it? Jo, thjesht nuk kam dije personalisht. Shikoj shumë njerëz të cilët nuk e kanë kaluar fare. Të pyeta për Kinën edhe sepse Kina është një ndër vendet që mjekësinë alternative e ka goxha të zhvilluar. Shiko se ne e pyetëm vetëm për këshillat e tij alternative. Ore s'na the se u bë goxha kohë që ke dalë nga përputhen. Çfarë ka ndodhur me jetën tënde? Ke ndonjë paciente që po së bashku me një koleg, edhe i cili më ka mentoruar në fushën e shëndetit, bashkë punojmë.
Edhe... Jo nga ana profesionale, Kristian, të pyta nga ana personale, nga ana dashurisë, ka ndodhur ndonjë herë me ty? Jo, jam single. Je single, vazhdon të jesh single? Pa. Ok, vazhdon të jetë në kërkim të dashurisë. Po, presim që të shkojmë tek përputhen 40 plusi. Do shkosh të përputhen 40 plus, ok, ky është lajm. Kush të pëlqen nga përputhen 40 plus? Jo, thjesht po them që... Për batur. Vazhdojmë të jemi beqarë. Jo, qartë po, e kam fjellën të pëlqen dikush aty dhe përputhen 40 plus? Ja, jo. Jo? Po, mba se mund të futet të përputhen vitin tjetër, në shtator. Jo, pas 12 vitesh e kisha qëtu. Mirë, okej, urëm të gjesh dashurin. Edhe suksese me iniciativën të ndem. Publicitet, shkojmë pastaj në Kinë.